Në vijim të kampionatit të basketbolit shqiptar, skuadra e Teuta Basket ka fituar ndeshjen e Rallës, duke kryesuar kështu klasifikimin. Me 96 pikë të regjistruara nga djemtë dursak të Teuta Basket, është mbyllur ndeshja e Rallës, e luajtur mbrëmjen e djeshme në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës. Djemtë e detit, të cilët pas kësaj ndeshje janë në krye të rinditjes, arritën të mbyllin suksesshëm për ballin e Rallës, ndërkohë që skuadra e Tiranës ka marrë vetëm 86 pikë. Ndonse në fillim të ndeshjes, Tirana është paraqitur disi më mirë, kryesisht në dy periodat e para, më pas është këputur shumë, duke arritur që ta mbyllë lojën me humbje. Por, ndeshja e mbrëmjes së djeshme ka shënuar dhe një incident, ku një prej basketbolistëve të Tiranës ka goditur me grushta gjyqtarin e ndeshjes. Incidenti është regjistruar në periodën e 4 të ndeshjes, ku lojtari kryeqytetas Bruno Balliu ka qelluar gjyqtarin Jurgen Muho. Ky i fundit ka marrë ndihmën e mjekëve të ekipeve, ndërsa basketbolisti është shoqëruar në organin blu pa rezistencë, në pritje të sqarimit të ngjarjes. Pas minutave të ndërprerjes, ndeshja ka rifilluar sërisht, ku skuadra e Teutës ka marrë totalisht lojën në kontroll. Djemtë e Teuta Basket deri në momentin e shkëputjes kryesonin ndeshjen 79 me 66 pikë. Minutat në vijim kanë filluar favorite për skuadrën e Teutës, ndërkohë që ndeshja është mbyllur me rezultatin 96 me 86. Basketbolistët dursak, mbrëmjen e djeshme, jo vetëm fituan për ballin me Tiranën, por janë tashmë në krye të klasifikimit.